Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Konsumoni çdo mëngjes me stomakun poshtë ujë me kopër për të detoksifikuar trupin dhe për të humbur kilogramët e tepërt. Kjo është një recetë shumë e thjeshtë e cila do ju vinë në ndihmë për të humbur kilet e tepërta, për të detoksifikuar trupin dhe për të rritur fuqinë e metabolizmit. Në një kohë që obeziteti është kthyer në një problem të madh botror, është shumë e rëndësishme që gjetja e zgjidhjeve për këtë problem të jetë sa më e thjeshtë. Humbja e kileve të tepërta nuk është as pak e lehtë, por jo e pamundur. Është e rëndësishme që të kuptoni që ndërkohë që stërviteni intestivisht, të zgjidhni me kujdes edhe ushqimet që hani. Prandaj, është e rekomandueshme që të përdorni këtë recetë, mjaft të thjeshtë, por do ju ndihmojë shumë lehtë edhe për të humbur peshën tuaj trupore. Ja përbërësi që ju duhen për të recetë. 1 litër ujë, 2 lugë gjethe me fara të koprës. Por si ta pregatisni? Vendoseni ujin në zjarr për të zjerë. Shtoni 2 lugë gjethe me fara të koprës dhe më pas i lini të zjerë derisa uji të valojë. Kur të përgjysmohet sasia e ujit, e fikni sobën. Më pas e lini të ftohet, e kulloni nga farat dhe më pas e konsumoni atë në çdo mëngjes me stomakun poshtë. Por duhet të dini se nuk mund të humbisni peshën vetëm duke konsumuar të recetë. Gjithashtu duhet të mbani edhe dieta ushqimore, duke konsumuar ushqime të rregullta dhe duke përmirësuar aktivitetin tuaj fizik. Është e rëndësishme që të kryeni aktivitete fizike. Duhet të dini se asnjë recetë dhe asnjë dietë nuk mund të humbasë peshën tuaj me magji, pa e kombinuar atë me ushqime të shëndetshme dhe me dieta të ndryshme, gjithashtu duke përfshirë në të edhe aktivitetet fizike. Asnjë pije dhe asnjë kur nuk bën çuditë për të hequr kilet e tepërta kur ju abuzoni me ushqimet. Prandaj, çdo recetë që jetë efikase duhet të kombinohet me ushqime të shëndetshme, me dieta me ushqime të shëndetshme dhe me ushtrime fizike ose me aktivitete të ndryshme, të cilat vënë në lëvizshmëri trupin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Kopra dhe farat e koprës janë të pasur me flavonoide, të cilat luftojnë inflamacionin dhe përmirësojnë reagimin e sistemit imunitar kundër ti. Kjo bimë është shumë efikase kundër sëmundjeve të rrugëve të frymëmarrjes, si dhe të ftohurit, virozave, bronkitit dhe kollës. E gjithë bima është e pasur me fiber dhe folat. Kopra dhe farat e koprës janë të pasur me vitamina A, C dhe B, si dhe minerale si kalciumi, hekuri, magnezi, fosfori, kaliumi, mangani, zinku dhe bakri. Sasia e lartë e vitaminës C dhe antioksidantëve i bëjnë farat e koprës efikase kundër të ftohurës, kollës, gripit dhe infeksioneve. Farat mund t'i konsumoni në mënyra të ndryshme. Ato mund të përtypen veçmas ose mund të përdoren në tretësira në ujë, t'i bëni çaj ose t'i tresni në mjalt. Në këtë video do të mësoni se si të tresni farat e koprës në mjalt dhe të përdorni këtë kur kundër të ftohtit, bronkitit dhe kollës. Para së gjithas, farat e koprës mund t'i gjeni në pikat e shitjes së erëzave. Si fillim merrni një kavanos me 250 ml, i cili duhet të jetë bosh, dhe gjysmën e tij e mbushni me farat e shtypura të koprës. Më pas e mbushni kavanozin me mjaltë dhe sigurohuni që të gjitha farat jenë të mbushura plotësisht. I përzieni së bashku me një lugë druri dhe e mbythni kapakun. Lerni kavanozin në një vend të freskët dhe të errët dhe hapni çdo ditë për të përzier përzierjen me një lugë druri. Farat e koprës dhe mjalti duhen lejuar të qëndrojnë së bashku për të paktën 4 javë. Më pas vendosini një tenxhere me pak ujë në zjarr dhe kur të nxehen, futini në kavanozin e mbyllur në të. Hiqeni tenxherën nga zjarri dhe lerni kavanozin derisa mjalti të hollohet. Më pas kullojeni me një napë të pastër ose kulluese të hollë. Të tretësirë të ëmbël mund ta përdorni jo vetëm në çaj, por edhe për të zbutur kollën dhe për të përmirësuar rrugët e frymëmarrjes. Atë mund ta konsumoni 3 herë në ditë, derisa të bëheni mirë dhe të mos vuani nga këto simptoma. Të gjitha gatesat e bimës kanë veti të shumta. Ajo gjithashtu shfrytëzohet gjerësisht edhe në ekonominë e shumë vende të Evropës. Bima e koprës përmban shumë vitamina të tjera si vitamina B1, B2, gjithashtu dhe proteina, grupi vitaminave A dhe vlerat e larta biologjike ushqimore.
Gjethet mblidhen për gjatë vitit, kurse farat dhe frutat mblidhen të pjekura të plota. Të gjitha pjesët e bimës mblidhen dhe shfrytëzohen në shumë aspekte si erza, ose në aromat ushqimeve, në kulinari, ose në dietat e mjekësisë tradicionale. E gjithë bima ka vlera ushqimore, antibakteriale, antimikrobike, fuqizuese e tonike. Sidomos, në asteni, në dobësi, në gjendje të rëndë patologjike, mbas sëmundjeve kirurgjikale, efektive, në të moshuar, në mungesë të oreksit dhe në tretje të vështirë të vonuar. E gjithë gatesa e bimës ka veti të shumta antibakteriale. Ato shtojnë në prodhimin e qumshtit tek nënat me fëmijën e gjithë. Shtojnë në prodhimin dhe eliminimin e urinës tek të sëmurët dhe grumbullimin e lëngjeve në organizmin, në fytyrë, në hapësirën trupore, në gjymtyrë, sidomos në sëmundjet e zemrës dhe tenëve të gjakut, të aparatit respirator dhe në mëlçi. Të gjitha pjesët e bimës shfrytëzohen si erza pikante, esenciale, vajore dhe kulinari. Në gatime, në pije, pasticeri, parfumeri, në sapunëra, në kozmetik dhe në shumë ilaçe farmaceutike. Bima shfrytëzohet gjërësisht edhe në ekonominë e shumë shteteve europiane si Austria, Anglia, Bullgaria, Franca, Gjermania, Greqia, Italia dhe vendet nordike, në Rusi, në Kinë, në Azi dhe në SBA. Në fitoterapinë italiane, përkundër aerofagisë dhe çrregullimeve të tretjes, mjafton mllaçitja ose garnitura e gjethve me pak plurë të bimës, e cila hidhet përsipër për të rivendosur oreksin dhe tretje normale të ushqimeve në personat anoreksik. Shurupi koprës nxjerrët nga farat ose frutat e bimës, shton fuqinë e qumshtit të nënave ose tek fëmijët i përmirëson ato. Ky shurup qetson në zhdukjen e të vjedhave të lindjes, shtatzanisë. Shurupi qetson lemzën, si dhe kolitin, gjithashtu dhe fryrjen e barkut e të vegjlit. Shurupi koprës shfrytëzohet gjërësisht në mjekësinë popullore të shumë shteteve të botës, përkundër sëmundjeve të aparatit respirator, që shoqërohet me kollë, me gëlbazë dhe vështirësi në respiracion, me efikasitet edhe përkundër kollës së mirë tek fëmijët. Nga bima e koprës shfrytëzohen më shumë këto pregatesa: çaji infuz i koprës, pluri i farave të koprës, vera e koprës, esenca e koprës. Bima dhe sidomos farat ose frutat e bimës ngjasojnë shumë me erzat e tjera, kryesisht me farat ose frutat e bimëve të tjera, si ananasi, finoku, koriandri dhe shumë të tjera, por ato dallojnë nga aroma dhe shija, e cila është e mprehtë dhe shumë thersa e koprës. Të gjitha këto bimë kanë cilësitë e veta dhe vlerat e ngjashme biologjike, ushqimore, dietike, kozmetike dhe mjekësore. Prandaj ato mund të zvendësojnë reciprokisht njëra tjetrën për të gjitha këto fusha të jetës. Bima e koprës, përveç shijes mjaft të mirë që jep gatimeve, ndikon dukshëm edhe në përmirësimin e shëndetit. Në mjekësinë popullore, bima e koprës njihet qindra vjet më parë. Çaji i përfituar ka dhënë rezultate të shkëlqyera në shkrirjen e gurve në veshka. Në mjekësinë popullore rekomandohet pirja 2 deri në 3 gota me çaj kopre, dhe shumë shpejt të sëmurët do të shohin rezultatet. Kjo bimë jo vetëm ndikon në veshka, por edhe në rrugët urinare dhe shkakton urinim të shpeshtë, duke ndihmuar në pastrimin e organizmit nga elmet përmes urinimit. Çaji i koprës ndihmon edhe ata që vuajnë nga anemia, ose siç thonë ndryshe, pagjaksia. Për shërimin e sëmundjeve shërbej në farat e koprës, një lugë trëndafil. 10 gram nga kjo përzierje hidheni në 350 ml ujë të nxehtë, më pas kullojeni dhe këshillohet të pijet 3-4 gota në ditë. Guri në veshka është një masë e fortë që ndodh kur përbërësit e kalciumit ose kimikatet e tjera në urinë formojnë kristale që ngjiten së bashku. Këto kristale rriten dhe formojnë gurë, madhësia e të cilave luhatet nga një kokër gruri deri në një top golfi. Specialistët që merren me sëmundjet e veshkave deklarojnë shfaqjen e shqetësimeve, e cila në gjithmonë nuk mund të jetë trashëguar. Madje ata kanë vënë re se pjesa më e madhe e personave që kanë probleme me veshkat dhe kryesisht me gurët e veshkave vijnë nga prindër që nuk i kanë ndjerë asnjë shqetësimet, dhe pavarësisht moshës të cilën ndodhen. Veshkat e kanë organin më të shëndetshëm. Ato çfarë specialistët u rekomandojnë të gjithë prindve në këtë rast është një dietë e ekuilibruar, që në ditën e parë të lindjes së fëmijës.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.